E pos filmave, Dokufesti po sjell edhe aktivitetet të tjera. Ty të mërkurën pati shumë sfida se si duhet të ruajtur uji. Po i testojnë aftësit e tyre. 15 fëmijë së bashku për sfidë kanë edhe ruajtjen e ujit mbi këtë pllak druri. E kush ka talent shpallet edhe fitues. Krej këto aktivitete po mbahen në kuadër të Dokufestit në Prizren nga organizata Topa. Qëllimi i këtij aktiviteti është rëndësia që ka ruajtja e ujit. Sot me aktivitete të ndryshme janë tu marrë vesh, pse është e rëndësishme uji, çysh mujna ta mendikun në ambient sa më të mirë, edhe nëpërmes lojrave që janë aktive, disa lojra tjera që kanë qenë më shkencore, po mundohemi thjesht në mënyrë të zbavitjes edhe aktiviteteve shumë interaktive këta me mësu diçka. Pas shumë sfidash, gara u duke se ngjalle interesim më të madh për ruajtjen e ujit. Ta mbrojmë ujin dhe mos ta ndotim atë kurrë, sepse me ndotjen e ujit ndotet edhe trupi njeriu. Çka ka mas shumë të ujë në natyrë? Për shembull, kemi mësuar që pemët, cilat kanë mas shumë të ujë, pastaj sa përqind ka ujë në trupin e njeriu. Në këtë aktivitet u shpjegua edhe mënyra e kondenzimit të tij dhe proceset tjera kimike. Madje për ruajtjen e ujit dhe rëndësinë që ka ai për jetën, u shfaq edhe dokumentari Watermark.